paralelisht të angazhohen me punët e tjera, a mund na tregosh ndoshta disa rëfime të cilat janë në kujtesën tuaj nga sot, nga ky event? Ka qenë fakt një mundësi e jashtëzakonshme për me dëgju prej grave në nivel lokal, grave cilat nuk marrin po aq vëmendje ndoshta sa ato në qendror, edhe tash na unë jam shumë e lumtur që jemi në nivel që kuota ka tregu efektin e saj, edhe që plot gratë ashtë zidhen pa nevoj të kuotës, edhe me këtë jemi mësu në nivel qëndror. Tash në nivel lokal, prapë mbetë të sfid, edhe pse po treguan rezultatet të jashtëzakonshme, në fakt, tash në zgjedhjet e fundit kemi fillu me tregu si kuota përdoret për me ju jap hapsir burave në disa komuna, besa dhe nivel qëndror, kuota vetë se ka qenë efektive për të larguar një grua dhe për të vendosur një burë në vend të tyre. Edhe tash në fakt kjo po më shtim e besu që kuota si instrument është instrumenti përkohshëm që përdoret vetëm deri sa të ketë efektin e barazis, po për deri sa tash do të filloj t'ju shërbej edhe burav, besoj që kuotën kemi pas edhe gjatë. Gratë që i kemi pas na sot në event, janë nga komunat të ndryshme, janë nga parti politike të ndryshme, edhe shumica për i tyre në fakt herën e parë, mundësia e parë ju ka dhonë falë kvotës. Ne për zgjedhjet lokale 2021 e kemi mbajt një fushat jo kuotë për vlerë, me këtë logikë me tregu, me prezentu sukseset konkrete të grave të ndryshme që kanë garua të herë dhe që kanë pas mundësin, do me thonë vetë se kanë qenë aktive në mandatin e kaluar dhe kanë garu prapë. Edhe kemi pas në fushat 107 gra edhe rezultatet e tyne konkrete. Sot kam folë 10 prej tyne, që ka qenë shumë interesant, ka qenë eksperiencat e tyre për diri sa ato balancojnë gjithë shka, se angazhimi i grave në politikë, në nivele vendimbarëse sidomos, nuk i përjashton ato nga obligimet familjare sidomos në raport me fëmijë. Ato prapë se prapë ju kërkohet që me mbri në krejt, edhe ju kërkohet në mënyrë indirekte që të gjitha sfidat mos mi reflektu. Se nëse sfidat reflektohen, ato përdoren si arsyet e mështesë se gratë nuk janë për politikë, do me thonë, për shatë, se vishë po binë të lashe. E do me thonë, krejtë ato duhet mi bo krejtë, edhe mi marë normale krejtë ta. Ta është gjatë diskutimeve, gjatë rëfimeve, për neve ka qenë shumë interesant, gratë nga të regojshin sukseset, nga të regojshin punët, ndërrishta nga të ishin, për shambull, ka pas dy avë që kom lindë, kure kom marë një drejtorit caktume edhe një pozit shumë të rëndësishme, dhe me thonë, brenda komunës. E na vishë këshërshëm, dhe me thonë, me kalon bebën dy avë, kalon, me ka gjithë për kujdesje me siguri, po ka bëzë zgjidhje, edhe ka vazhdu me punën, për deri sa një burë, asë nuk ishë diskutu një gjatë tjilë.